Shkodra është një ndër qaqe më të rëndësishme të Shqipërisë, një nga kryeqendrat e zhvillimit ekonomik dhe lokalitetet historike të vendit. Trashëgimi historike, vendodhja gjeostrategjike dhe rrugët me rëndësi që kalojnë nëpër të, i japin peshë të veçantë. Qyteti Shkodrës është qendra kryesore e rajonit Veriorë. Është motori i rritjes ekonomike dhe destinacioni i rëndësishëm turistik, duke ndjekur ritmin e përgjithshëm të vendit. Papunësia në Shkodër ka shënuar rënë deri në vitin 2019. Ndërkaq, krahasuar me atë vit, përgjatë vitit 2020 është rritur me 4 pikë të përqindjes. Në Shkodër duhet më ndryshu gjithçka, në radhë parë qeverinë. Ça më ndryshu? Me bë qytetin më të bukur aq, ça më ndryshu tjetër? Të na të mirat për popullin e Shkodrës. Ka zgjedhjet e 25 prillit, paresim ndryshim të madh. Më 25 prill Shqipëria mban zgjedhjet parlamentare. Në dy mandatet e fundit, Partia Socialiste u dheheq me vendin. Të parin e kishte fituar në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim, të dytin e vetme. Po kështu u ndodhi edhe në këtë qark, pas zgjedhjeve të vitit 2017. Të gjitha bashkitë me përjashtim të Shkodrës u fituan nga Majta. Puka është një prej tyre. Ky qytet rënkohte si gjithë qytetet e Shqipërisë, por në mënyrë të veçantë qyteti Puks, bashkia Puks, ishte një gjendje shumë të rënduar, ku desh një punë shumë e madhe e mundshme, programore, e studuar mirë, që gjithë investimit ishin në ato drejtime të duhura, sepse kishim bënim me një rënim dhe ky rënim do të patjetër kurim. Të njëjti rrëfim ka dhënë një kandidat për deputet nga radhët e Partisë Socialiste. Puka është ndoshta shembulli më signifikativ i ndryshimit rrënjësor që ka ndodhur në këto 8 vjet në Shqipëri. Para 8 vjetësh kjo ishte diçka e harruar, ndërsa sot ka një rigjallërim të jetës së qytetit. Opozita flet ndryshe. Në Partinë Demokratike kanë mbledhur një epitet për investimet e pushtetit socialist. Të gjitha investimet, të gjithë politika që Erdinja ka shpashur ndaj Pukës dhe Pukjanëve ka qenë fasad. Kanë qenë investimet tërësisht klientelistë dhe që në fokus kanë pasur zhvatjen e fondeve publike. Në të them me plët gojë, një vetëm thjesht se drejtues politik, por mbi atë çfarë po projetojnë Pukjanët, ka një braktisje totale të interesit të strukturave shtetërore të qeverisë së rilindjes, po ashtu edhe të pushtetit vendor ndaj problematikave dhe hallëve të qytetarëve. Lëvizja Socialiste për Integrim, në anën tjetër, e akuzon kryebashkiakun Gjonaj se ka favorizuar biznesin privat. Të është vetëm pjesa përballë biznesit të kryetarit bashkisë, zoti Gjon Gjonaj, që ka pedonalin të shtruar me do plaka, që nuk janë as ato plaka të paguar, për aq sa janë paguar nuk janë ato për të vendosur aty. Sipas Pietrit, asgjë tjetër veç asaj pjese nuk e kanë dhier dorën e shtetit. Dhe gjysma e qytetit tjetër është e lërë gjitha në errësirë, është e paprekur, e pambuluar, ke mungesë ndriçimi, ke suvat që bien, ke shumë e shumë problematika tjera. Por mos prekum dhe pjesën ekonomike që Pukjanët tashmë janë shumë të dëmtuar të pjesa ekonomike, se në qark nuk është investuar aq sa duhet dhe ka nevojë, e thon edhe tek Partia Socialiste në Shkodër. Problematikat kryesore lidhen me zhvillimin ekonomik të qytetit. Në 8 vitet e fundit është bërë investim në Shkodër, por në perceptimin qytetar nuk është bërë aq sa duhet. Nga ana tjetër, mungojnë investimet që lidhen me sektorin e zhvillimit strategjik, siç janë për shembull turizmi apo bujqësia apo sektor të lidhur me të agropropunimi, agroturizmi e kështu me radhë. Punë më efektive nga pushtetarët dhe ndryshim më të madh kërkojnë qytetarët. A punu shumë më pak se në vendet tjera. Edhe këshim pas shefi fje pjesën e infrastrukturës me regullu pak. Më ndërshu për me vlerësu njëri unë, si e kanë qunë zero. E ba më vlerësu kja, në shimit vinë vetë. Një ndëshqetsime të mëdha në këtë qark është rënja punësimit. Si pas statistikave të Instat, krahasuar me vitin 2019, papunësia gjatë vitit 2020 është rritur me 4 pikë të përqindjes. Puka dhe Pukjanët kanë nevojë për shumë investime. Pukjanët kanë nevojë për interes që të rritet pjesa e këtë përmirësohet situata ekonomike. Kanë nevojë për vende pune. Kanë nevojë që të rrimit të kthehet shpresa. Kanë nevojë për investime që janë interes të tyre, që prekin direkt interesin dhe që prekin aktivitetin e tyre të përpjeqen. Me këtë përshkrim, nuk pajtohet kryetari bashkisë së Pukës. Shpeshherë është abuzuar edhe me këtë term, se nuk ka punë. Shpeshherë. Dhe për këtë e shoh si një qasje e partive politike të cilët përpiqen me realizu fitore në përmes këti faktori. Normalisht ne nuk punë themi si ne sot i kemi të realizuar 100% punësuarit. Tek si nevojë, jo tek niveli punësimit, por tek profili atyri që kërkojnë punë,
puna kërkohet, sepse ne përmes punës siguran të ardhat materiale, monetare, për të pas edhe një jetë normale. Por, kjo nuk dhe të thotë si unë sot aktualisht, nuk kam as edhe një të ri apo të re e shkolluar si nuk është e punësuar. As edhe një, bile-bile, kemi deficienca përsa e përket burimeve të njerëzore. Por kjo nuk dhe thotë që u përmush gjithë shka. Shkodra përballet edhe me rënit të numit të popullsis si pasoj largimit të dërgjimve. Dhe për këtë, në LSI, fajtore shohin qeverisin e PS-s. Realisht, asnjë nuk ik se dal. Asnjë nuk ka dëshirë të largohet nga familjarët, nga vendi ku është rrit, por thjesht janë mundësit, janë presionet dhe gjërat e tjera që detyrojnë të largohet. Për mua është totalisht e pasakt për vendet e reja të punës. Mirë po, organizatat qeveritare vlerësojnë se rënë për të i përfshirjes, por largohet në drejtim të qendrave më të mëdha. Rinja është e përfshime pothuajse kudo, edhe pse e thona me keqardhje se të rritë për në largohen, për shkak se nuk po e gjenë vetën këtu, për shkak munges hapsira dhe për punë, edhe pse ku ka po merë një zhvillim drejt turizmit, vërehet vëmendje shumë e vogël ndaj sektorve të cilët në fakt ju ofrojnë të rritë punë, apo politikat veçanta qoftë qeverisjes vendore, qoftë qeverisjes qendrore. Një ndër burimet e rëndësishme ekonomike për qarkun e Shkodrës është turizmi, për zhvillimin e të cilit në Partinë Socialiste thonë se është bërë goxha punë. Ka përmirësim të furnizimit me ujë të pishëm, ka përmirësim të furnizimit me energji elektrike, ka ndriçim, rrugët që e lidhin Pukën, edhe me pjesën e Fusharzit dhe rrugën e Kombit, edhe me Bushatin dhe me Shkodrën, janë të gjitha të rehabilituara. Në njësitë administrative gjithashtu është vendorë në rregullimin e tyre, dhe e gjitha kjo në mënyrë që në Pukë të ketë një zhvillim të qëndrueshëm, të rinjë të mos ikin nga Puka, e ardhmja të jetë në Pukë me turizëm alor, me agropërpunim, me manifaturë dhe me zhvillim të qëndrueshëm të bukurive natyrore dhe rezervatorore që Pukës i ka falur natyra. Ndërkaq, opozita krejt këto i quajnë llafe kota. Fjala pa një statistik është thjesht fjalë, është thjesht hamendsim. Bashkia Pukë statistikat i bën publike sipas dëshirës dhe pa një program të caktuar se ku bazon, ku merren të dhëna. Në rast se klikoni tek bashkia.gov.al, shikoni se aty asë nuk keni plan në regullus të qytetit dhe asë nuk keni asë një statistik të rritjes turizmit apo të gjendjes ekonomike reale që mund të kenë familjarët po kjanë. Rritja turizmit nuk mund flitet tani, sepse është dhe situata me Covidin, ka qenë dhe situata me tërmetet, kanë qenë 2-3 fatkesi që nuk besoj të do të kenë rritë turizmit dhe pse mund të kenë dasht unë apo zotit Gjon Gjonaj. Kështu që turizmi është munduar për të rritë me planin rregullues, por nuk është rritur as pak, sepse një xhiro në pedonale nuk e rrit turizmin. I pari Partisë Demokratike në Pukë, madje, akuzon kryebashkiakun se edhe investimet i ka orientuar për të përfituar vetë nga to. Gjithë punët, se ato e kanë pagzuar me emrin në lindje orkone, janë bërë për interesat të caktuara të kryetarëve të bashkive, si ai rasti i Pukës, ku mburën në pedonalen, në fasadat, me lisenin, gjithçka është bërë vetëm për rrotull objektit të hotel turizmit ku zoti kryetar i bashkisë Pukë është bashkëpronar me ortak me biznes. Por jo të gjithë janë kaq të pakënaqur. Jo, si sen. Tash lek, dëna me të thonë drejtën ne, po s'këna ku me i marrë i zemër të lek. Gjohë zinët në rrugës madhe. Në përgjësi i mirë janë, në mirë. Besoj se ndryshimet janë bërë, jemi të kënaqur. Shpresojmë për më mirë.